Njeriu kryesor i sistemit të drejtësisë. Njeriu kryesor. Pej muajit shtator të vitit kalum, e ka dosjen e plot të bandave kriminale të veriu. Asni veprem heç. Asni veprem, asni milimetr heç. Njeriu kryesor, kush është njeriu? Njeriu kryesor i drejtësisë. UD e krye prokuror të shtetit. Qaj që pëdën më e konë krye të drejtësisë. A kuj që pëdën më konë krye? Perej shtatorit të vitit kaluar, dëgjo, një vit e 3 muaj, 15 muaj, e konë tavolin, dosjen voluminoze, me krejt emrat, me krejt fotografit, me krejt incizimet, e personave të cilët janë kryesortit, të cilët e bëjnë organizimin e krimit në pjesën e veriut të Kosovës.